Debati politik, nga ana tjetër ka edhe një debat për sa i takon situatës me pandeminë, me COVID-19. Doja fillimisht për të nisur diskutimin ton për pandeminë, një koment lidhur edhe me debatin që është për pamjet nga morgu. Pati një përgjigje më pas Kryeministri Rama për zotin Basha, një mesazh drejtuar shqiptarëve gjithashtu. Si e pat të gjithë këtë? Duhet jem fare sinqert me ju. Raporti im personal, raporti politik do e lëm në radhë dytë. Me mënyrën se si është administruar ky pandemi, është një raport i një dhimbje dhe një keqardhje pafund, pasi një pasuri dhe eksperiencë jashtëzakonshme të akumuluar për merit të dhjetra mijëra njerëzve, që një pjesë e tyre janë shërbim, një pjesë edhe nuk jetojnë më, por kanë akumuluar eksperiencën e tyre, nuk u përdor. Është herë e parë, po them në mënyrë të veçantë, në administrimin e një pandemie, kemi kaluar edhe pandemi tjera përpara. Dimensioneve më të kufizuara, po kemi kaluar. Që u shënua nga arrogancë jashtëzakonshme për dëgjuar profesionistët. A thua se pandemia ishte sheshi trofeu që do hante kryeministri, do ngopej e do dilte fitimtari i madh. Unë kam mbetur i tronditur kur 27 maj, nuk kam për të harruar këtë datë, kryeministri doli e tha unë nuk flas më për pandeminë, tha, sepse tash shikoj punë, përshëndeti, falenderoj etj. Kur të gjithë ne profesionistët, ne profesionistët, nuk po them Petrit Vasilin kryetar LSI-s, Petrit Vasilin që ka drejtuar pandeminë e kredibilitetit, ka drejtuar shumë epidemie pandemi tjera, thash, po ç'thot ky i marr? Ne nuk dim gjë fare, sepse këta nuk testojnë. Dhe kur filluan të shtoheshin numrat, ju dëgjuat, e keni përcjell gjithë një frazë kur thanë, po tani po shtohen rastet se ne tani po testojmë më shumë. Po si ishte mbyllur pandemia? Pa testuar? Po ku ishte e vërteta? Dhe më kujtuan, çuditërisht, të njëjtat gjëra që bënin me epideminë e frutsit një vit e gjysmë përpara. Unë kam kërkuar një muaj rresht atëherë, ore, të marrim masa, epidemi, jetët e Nilit e tjera. Duhet të them, një potencial jashtëzakonshëm, profesional, njerëzor, i cili u administrua në mënyrën më të gabuar të mundshme. Dhe unë bëj pyetjen, pse? Mirë, këto deklaratat për fshehje të numrit të viktimave, për ato pamje që ne pam nga morgu. Tani do vitet tek ato. Po duhet bëja një parakthonie për këtë gjë. Dashurisida, kur fillon gënjen dhe fshet vërtetat, të thua nuk kam raste se nuk testoj. Një qeveri që gënjen për diçka, gënjen për gjitha. Transparenca është i vetmi dimension e cili rregullon besim plot midis meje si shtet dhe ty si qytetar. Kur kam drejtuar në lloj pozicionesh një të tërë në këtë punë, edhe një rast të vetëm të kishte, edhe një rast të vetëm e bënin publik, e denonconin dhe merrnin masë. Një rast të vetëm të ishte. Kudo kur ndodhet. Sepse gama s'mundemi gjithë se ka lloj e lloj. Tani vim te morgu. Tani po ta thjeshtojmë çështjen fare. Bëj këta bërtasin, çirrën e bërtasin që ne bëjmë administrimin më të mirë në botë. Është kështu e vërteta? Kjo është një vërtetë e madhe. Pamjet e morgut, pamje të cilat një burr i përkor, një kryeminist burr i përkor, po them, që ka krenari dhe ka një amorprop, pushon, qep gojen, bën namin e zi për atë gjë që ka ndodhur vetë atje, i kthen përmbys gjitha gjërat dhe thot, ishte një gjë shumë e rëndë. Na ndjeni, na shkau. Kemi bërë të pamundur tash të kemi një ambient të ri, se që të justifikoj që njerëzit kanë humbur jetën, të jenë në tokë, për 20-30 tavolina të thjeshta që një morg mund të ketë, apo për të rritur kapacitetet frigoriferike. Po këta paguajnë miliona, më nisi, nuk dua të përmend 10 miliona koncesione etj. Një morg në këto halle, ku dihet që ka humbje jete, dhe gjë e vetme që jam të merruar, ku ky ditë bënte apologji, bënte sikur i kthente Lulzim Bashën, ç'Lulzim Bashë i kthe përgjigje. Po ç'Petit Vasili, Celi Berisha, plot që kishim botuar. Po pamjet janë ato, ti betej nuk e ke me ne, e ke me pamjet me realitetin, se pamjet janë një realitet. A ka justifikim që një kufon, po cili mund të imagjinoj njeriu e dashur ti ta ketë aty? Ka një shqiptar, pas e kam një gjë tjetër për të thënë. Ne shqiptarët kemi një kod lidhur me vdekjen që se kanë të tjerët. Ju dini shumë mirë që ne kalojmë mbi natët tona, mbi mëritë tona,
Dhe ditën e vdekjes ne jemi të gjithë në njëri tjetër. Pra, kemi një kod të respektit për atë që humb jetën, që besoj nuk e kanë tjerët. Dhe ky kundër vjet, ky thotë, unë do të vazhdoj, këta njerëz që kam lënë tokë dhe vazhdoj bëj komente. Po kjo është një patësi që të neverit, të thonë pas një njëri që ky s'ka, nuk di se ku është ulur. Për këtë dhe njëri që humb jetën ka zero vlerë. Në këtë pikpamje është shumë e dhimbshme se si ky llafazan flet. Pastaj rastet e vdekurve, humbjeve të jetës. Po njerëzit po denoncojnë rastet e tyre personale në shtëpi, që janë realitete. Çka këtu vazhdojnë të fshejnë. Por pandemia nuk është pandemia është një shkak botror. Administrove keq. Po dëgjoj derdiment, dëgjoj edhe dëgjoj të tjerët, dëgjoj 10 profesionistë, ndryshoje këtë. Zoti Vasili, ndalemi pak tani tek pjesa e komitetit të ekspertëve, të cilët vendosën që mësimi i universitetet vijojë të jetë online, shkollat të paktën tani për tani të mos mbyllen dhe të jetë ky orar që ne shohim tani deri në orën 22, sikurse janë bërë të ditura që të mos ketë më ceremoni dasmash apo ceremoni mortore me shumë njerëz. Së pari, jeni dakord me idenë që shkollat duhet vijojnë të jenë të hapura? Çfarë përhapje të virusit mendoni se ka përmes shkollave? Dhe e dyta, a duhet të ketë kufizime të tjera, zoti Vasili, në këtë situatë që gjendemi me shifrat? Unë, si profesionist, nuk e pranoj dot fjalën, kemi një rëndim të lehtë. Rëndim të lehtë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë një idiot si tillë. Më fal. Flasim qytetar, si intelektual. Ju jeni intelektuale. Nuk ka rëndësi profesioni juaj. Jashtë profesioni jeni intelektuale. Fjala rëndim të lehtë është një marrëzi lingvistike, jo më në rrafshin e analizës epidemiologjike nuk qëndron gjikundi. E para. Dhe kemi një herë një situatë që ndryshme dhe plotësisht në kontroll. Po, janë thënë një thes me budallëqe pa vlerë, ndërkohë që analiza thotë po, kemi tendencë të një kurbe të qëndrueshme e cila shkon në këtë mënyrë. Cila është tendenca? Po tendenca është një rëndim i jashtëzakonshëm. Shikoni akrobacirat që ulin 700 testime nga një ditë në tjetër dhe ulen numrin. Po u smerre me këto. Këto janë pacipsira. Rënien e lehtë, le të themi kështu. Rëndim të lehtë. Infektimeve të paktën 24 orë të fundit, 585. Por ran 600 testonin nga 2700, teston 2000 dhe numri ra. Por gjithmonë është në proporcion drejt me të. Por ka dhe një detyrim tjetër. Po si ndodh që në një numër goxha më të rënë, nga 836 jemi 500, po vdekjet janë 14. Kush bën një analizë ponderuar, kush e një çik profesionin, e kupton që këtu ka gjëra që nuk shkojnë. Pra flasim për një situatë jashtë kontrollit, zoti Vasili? Pa diskutim që po. Pa diskutim që po. Kjo është një spontanitet i tërë. Sepse ju shikoni dhe masat, pyetja kryesore është, cila është situata në shkolla? Analiza epidemiologjike e tyre. Jo urdhri politik. Kemi situatë të kontroll? Kemi mundësi të dezinfektimit të plot? Kemi testim të gjerë masiv i cili na jep siguritë e duhura? Mbas këtyre sigureve që marrin, po, themi, po, kjo mund të vazhdoj. Po për çfarë janë të sigurt? Ta janë të pasigurt sepse nuk i nisën numrave, sepse ju s'keni nevojë si gazetar të dëgjoni rëndim të lehtë. Dhe situatë që ndryshme që kemi nën kontroll. Dy tokë fjalë që idiotë. Ju do thoshit po, kemi këtë kurb, do kishin nxjerrë vetëm në televizor, vetëm kurbat, do shikoni qëndrueshmërinë, për këtë arsye kemi këtë gjë dhe mund të vazhdojmë. Po keni dëgjuar që universitetet do të jenë online pa afat? Po ka analizë shkencore që thotë pa afat, shkenca jetë me limite. Shkenca ka kohë, ka deadline-et e veta, të cilat vinë nga një analizë. Po ndoshta gjithçka është e panjohur, ajo se çka pret nesër pas nesër nuk dihet. Të gjithë këta mund të marrin shumë thjesht mënyrën, sepse bota është globale sot. Mënyrën se si analizohet situata epidemiologjike në bazë të dhënave, po të dhënave reale, është një ushtrim të cilën në epidemiologji shqiptare është bërë në vite. Bëhet fjalë për numra më të mëdhenj. Po, sistemi i analizës nuk lëviz. Kemi numra më shumë, do bëjmë një analizë më të gjerë. Kemi numra më të pakët, nuk fillon shkenca e epidemiologjisë dhe shkenca e madhe e shtetit publik nuk fillon e mbaron me pandeminë e Covidit. Covid ka pasur, një dy lloje të tjera përpara këtij. Kjo është një betejë absolutisht më e madhe, shumë më e madhe, por sigurisht mjekësia mbetet e njëjta. Përgjigjet kryesore janë këto. Si do përballohet terreni? Sot Ministria e Zhvenësisë ka filluar e flet për si do të përballojmë situatën në terren, sepse vija e zjarrit është gjithë terreni. Po ç'kemi thënë prej muajsh? Nuk kemi thënë që nuk është në spitalin infektiv vija e zjarrit, po është në gjithë territorin. Dhe ç'na thanë?
Na thënë, s'ka nevojë për mjekun e familjes. S'ka nevojë për të komunikimi 127-ën. Ja kemi mijëra telefonata që vijnë te 127-a. Dhe po qëndrojnë këto 2-3 detaje për të parë që kemi pasur potencialet e jashtëzakonshme, po të dëgjonin, mos bëni arroganti. Ore, po të përballonin sa mirë pandemi, do duhet të kiteshin këta. Po ne ishim të lumtur që kjo betejë të fitohej, ishte do kishim kontroll shumë të madh me efektiv, jetë të humbura më pak, një asistim shumë më afër banesës, dhe njëkohësisht disa paketa ju shikoni një paketa rimbursimit për banat banesë, ju jeni dëshmitare, vjen mas 9 muajsh. Mas 9 muajsh do vinte këto konsiderata. Pyetja e madhe do bëhet përsëri, dhe unë përsëri do ta mbyll të përgjigjem me të njëjtën pyetje. Pse nuk dëgjuan për muaj të tërë? Pse me arrogancë i refuzuan të gjitha? Kur ne flisnim mbyll në gojë, por që ta mbyll me një detaj interesant, u isha në një studio 2 ditë përpara datës 9 mars, një studio në një televizion tjetër. Tuaj dhe u them, për këto kritere absolute, kjo është një pandemi dhe nuk diskutohet. Rejore më të tregonte pandeminë, thënë, që s'marrin vesh nga kjo punë. Të nesëmen, s'kishin bërë 24 orë. Doli pacienti i parë me Covid. Jo vetëm doli, po shpalli dhe gjithën e pandemisë vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Pse jap këtë shembull? Po shembujt janë ilustrim. Janë ilustrim që kriteret shkencore nuk lëvizin. Nuk i përcakton politika kriteret shkencore. Zoti Vasiliu, falenderoj shumë për bisedën. Më njohë shumë për kohën që më dhatë.